Hello, hello, jam verë, mirë se vini në tjetër video time. Sot është e premte. Nuk ishte trena, sepse ka rail strike, apo kemi, si thuhet më, grev. Janë vënë ata të trenave në grev, se duan rroga më të larta. Dhe unë shpresoj dhe uroj që ta bëjnë çdo të premte këtë gjë që unë mos shkoj në zyrë. Hello, Marja, ne kemi qumë punëtorë sot, sepse po regulon dollapin e vetë lartë, duke qënë se jemi të dy nga shpia sot. Po rregullon dollapin e vet lart dhe po e lan edhe me lecka të pjesën e dhomës që ta rregulloj edhe ta bëj xham. komentoni. Është Mario punëtori mirë? Pikpyetje. Duhet shohim ta sa mirë punon. Ja, tani kjo është zyra ime, un I love, më pëlqen jashtë mase kjo tavolina, shumë smart idea, edhe që e palos në darkë edhe ke gjithë të hapësirën pastaj pas edhe një lloj problemi, ka rrigja që si prim shpun njeriu. Tani ky presupozohet që të jetë vendi i bukur për vendezritën. As bëri asnjë lloj diferencë, se kemi diellin kështu. Tani presupozohet që ky të jetë vendi ku un mbaj gjërat bukur dhe zakonisht i mbaj, por pas pune heqim kafen dhe këtu kemi lule, kemi Biankën, kemi edhe ti me Biankën, ti me të vogël, të vogël. Vesha bluzë sepse nuk është se kam ftohtë, po është më mirë me bluzë. Edhe siç po e thoja, Bianka është në kopësht, kështu që neve po përfitojmë të bëjmë shumë gjëra të bukura, që do të thotë unë punoj e qetë. Mario të vazhdoj të bëj ato gjërat e veta, punën e veta ndërmjet kohës që nuk kemi punë ose s'kemë shumë flukse e-maili, atëherë mund të bëjmë edhe ndonjë gjë. Tani kemi në plan që të kemi mbler gjithë gjërat e mundshme dhe kemi në plan të bëjmë këta quhen beds, vegetable pad, beds, flower beds etj etj. Ne kemi bërë çik të ngritur. Ushnet. E kemi bërë çik të ngritur sepse nuk duam që Bianca të shkojë atje dhe të futet edhe të luajë. Edhe kemi në plan të mbjellim disa gjëra shumë të bukura. Tani shumë të bukura, rukola, sallatë dhe lulelakër, brokoli, gjëra të tilla, do të vish. Do të vish. Jo, unë kam punë. I love you! E si mund? Mario, po rregullon dollapin e vet, sepse unë rregullova vetëm dollapin tim. Edhe për herë të parë që kur jemi martuar, kjo është hera e parë që Mario do sistemoj vet dollapin e vet, sepse gjithmonë ja rregulloj unë dhe nga që ja rregulloj unë gjithmonë pyet, "Ku e kam këtë? Ku e kam këtë? Ku e kam këtë?" Sot do e bëj vet. Gjithsesi neve duam të blejmë kështu nga ato letrat që ngjiten këtu sepse poshtë, sepse e bën perfekt atë vendin. Mario vërin çik tek ajo Vanity Fair apo aty ku un mbaj pasqyrën time. Edhe ka dalë vërtet vërtet bukur. Tani siç po ju thoja, tek kthehemi tek muhabeti tytyt, kthehemi te muhabeti, që siç po ju thoja, kemi në plan që të mbjellim disa perime, disa gjëra, duke qenë se është viti i parë në jon që jemi në një shtëpi më oborë, më përpara jetonim në apartament, i cili ishte shumë e vështirë, le të themi drejtën, thjesht ideja që unë do zbrisja do ngjisja shkallët me karrocën ishte e lodhshme, jo më për të mbjellur e për të bërë gjëra të tjera që hapësira ishte e limituar. Jemi tepër të lumtur, mendoj se nuk ju kam thënë, kushdo që është këtu edhe këtu, domethënë kushdo që është jashtë Shqipërisë, Marketplace në Facebook funksionon shumë mirë, unë kam shitur shumë gjëra në Marketplace, shumë gjëra në Marketplace, edhe gjithashtu edhe kam bler gjëra nga Marketplace. Tani, kësaj radhe po shikonin për garden furnitures, mobilje për oborrin, mobilje cilat jashtë, ose ka rrige kashte, ose hekri metali pra, edhe po shikonin për ishin shumë të shtrejnë, si që keni parë dhe nga një video që unë kam dzirë, çmimet ishin katastrofike. Edhe po mendoja që unë dhe Mario t'i blinim këto flokët e mija. Nuk po gjerat me flokët. Nuk po gjerat me flokët, se s'kam për asgjë. Nëse, edhe po mendoni me Marion që ose t'i blinim në fund të gushtit, në fillim të shtatorit, kur domethënë do ikte vera dhe këto të bëheshin me 50, 60 dhe 70% ulje, ose do i merrnim në marketplace, sepse shumica njerëzve i ndërrojnë mbas disa vitesh, mbas disa kohe, edhe i marrin të reja. Dhe ato të vjetrat i shesin me një çmim të ulët.
Pam shumë, na pëlqeu një, ishte 40 pound në internet, edhe i shkruaj të email, dhe më dhe mesaj, nëse është e disponueshme dhe të shkonim të merim. Nëse shkuan të tjerë të morën atë, por, gjithi marri jo një mëngjes, u zgjua, mund të ishë para një 2-3 ditësh, jo, të djerën që shkoj, atë hanën, nuk e dimbajmë, nuk e mbajmë, por, shkruaj tim, u zgjua marri dhe si që po kontrolonim zakonin, është gjithi këto që ishin free, falas. Edhe pa shumë, ato karriget dukeshin shumë të mira. I thash Marios, okej, të paktën karriget bëjnë. Pasaj tavolina nuk të na pëlqeu mirë, nuk të na pëlqeu marim një që paloset, edhe ajo që paloset bëndi ku tek 30 ndoshta, më të marim në Amazon, në Argos, në gjithë të dyqanet kështu, Home Bargains as well. Edhe tha Mario, tha, okej, tha po i shkruaj, i shkruajti. Dhe i tha ajo, okej, hajde meri në orën 10 fix. Unis, Mario. Me makinë, nuk ishte largë, diku këtu afër. Sepse normalisht ne shikojmë gjithmonë rreth rrotull zonës dhe përndryshe nuk ja vlen. Shkoi Mario, i mori, i solli, janë in perfect conditions. Absolutisht janë të përdorura, i dallon që janë të përdorura, por janë në perfect conditions. Edhe ju marr jashtë ja u tregoj çip, kështu shpejt e shpejt se unë duhet të punoj. Por janë fantastike, ndëni një 3 orë për të montuar atë tavolinën, se ishte çik se e çmontoj për ta futur në makinë, nuk e zinte ashtu, se është goxha e madhe. Mirë po, janë aq të bukra, sa s'ka ku të shkoj. Kështu që duam të organizojmë pak a shumë atë borin, me aq sa kemi mundësi, dhe me ato gjërat tona, mirë po, kur gjetëm tavolinën falas, ishte mrekulli, sepse është tavolina, 4 karrige super të mira, që shtrihesh mundësisht, gjysmë shtrir, edhe pa lek, why not? Kështu që më ndiqni mua, më bëni subscribe, që t'ju jap edhe këshilla se si mund të merrni gjëra me çmime të lira. Falas, po ju doli fati, tani se neve ishim me punë fati, por gjithsesi neve do ishim shumë të lumtur qoftë do gjenim një set mobiljesh për oborin deri në 100 pound. Neve gjetëm disa me 50, 60, 40, si që tha, që shkruanin, po e merë një tjerët më përpara, aq shumë kërkesa ka. Në ku gjetëm këtë falas, dhe patë mundësin i morëm, unë nuk arri do të ta mendoj se si e kishim këtë fatë. Të një kjo marë të jo të regoj. Karriget janë të paloshme, palosen, që do të thot, juve e keni të rehatshme për t'i marë, plus që unë me Marion, duke gjenë simi vetëm 2 veta, përgjithsisht hapi vetëm 2 karrige. Kështu që edhe tani janë vetëm 2 karrige të hapura, sepse nuk është sistemuar plotësisht. Ta po ujitëm qike dhe barin këtu. Shikoni? Kjo është tavolina, këto janë karriget, aty janë 2 të palosurat, ndërsa këtu kemi zgarën, që kemi ka vënë Mario këto 2 peshqirat. Edhe është aq fantastike, sa nuk ditë që të them. Që për momentin nuk po e hedhim, sepse Mario e ka përdorë për të prerë, si që nga bërë këtu, ka përdorë për të prerë drasa e gjëra, shiko si është bërë këtu, ati që ka prerë prapë. Por që gjithsesi, kjo i funksionon Marios për të prerë akoma drasat që do bëjmë tek dhoma poshtë. Edhe unë sapo kam ujitur barin, kështu që të shkelim tek to këtu. Edhe kaq, në momentin që dhoma pashi ishte falas, ishte... Do më thënë, kur i solli Mario, thashë si ka mundësi. Si ka mundësi vërtet. Po, nejse, fat. Ndo njerë gjërët jam me fat, jam... Tani, nëse shikoni, së më po filmoj nga kuzhina, a i është Mario, dhe po bën këtë gjënë me disa dyer që i kishim tepër, dhe po bën vëndi për të mbjellur disa gjëra, le të themi. Më pa majmuni më të gjëri. Më bëri Mario drekën, më bëri qofte dhe salat, ndërkoj që unë tani baj punës, edhe do ulem këtu të ha me Mario që pa ha shpet e shpet, dhe do shofim ne budali këtu. Tani, kjo është gjë që bëm, thashë që kemi bërë të lartë që të mos futet shumë Bianca, edhe këtu kemi rukola, këtu kemi salat kam bjellë shumë Mario, se do bëjmë i këshu si lopët, edhe radishes që janë ato hërepat e kuqe. Janë qënë biskic. He, tu si mamit. O, shpirti mamit. O, zemra mamit. Po,
Pa ju tha që u solle shumë mirë, ti çka të kapi ty tani? Bianca po qanë, sepse do i kemi mbyllur derën e banjës. Do shkoj të bëj banjo, po derisa mbushet vaska sepse është uji shumë i ngrohtë, do i hedhim këtë brenda dhe bie që ndryshon ngjyra. Tash unë nuk e di nëse kjo ka një ngjyrë specifike apo ndryshon ngjyrë gjatë gjithë kohës. Skin safe, stain free, easy clean. Kjo ishte shumë pak të Aldin, inshallah nuk pendohem që kam marrë vetëm një. Po shpresoj shumë që t'i pëlqej Biancës, kështu që do t'ju tregoj edhe juve se si bëhet. Se si bëhet, domethënë thjesht mbush atë vaskën me ujë hidhi këtë sipër, por se si merr ngjyrë. Yeah. Që ta shohim se si të gjithë. Ja Bianca akoma. Besoj se po, ha? Shikoj, është gjithë ky ujë në vask, Mario, i gjitha. Ha? E gjitha, bën gabim që s'morëm më shumë atje. Po zgjetëm pak shumë ngjyrë, gjetëm slime. Bianca, you like taking a bath, mami? Like that, sure. Bo bosi ja kanë kap flokët ata. Vera, you got it? Wait. What's that? Oh, what's that, mommy? Me. It pops. Po vjen dhe po bëhet me kuq. You liking, Bianca? Are you liking it, mommy? Very splashing, mama, të vdes, mami, për flokët e tua. Këto pitet, apo suflashet, e thënë ndryshe, unë kam marrë këtë, normalisht njërë nga to, edhe da besi për me salc, me djath, edhe da vë në furë, si një pizë të vockel për Biancën. Nuk ka shansë që Bianca të hajë më shumë, ndoshta edhe ha, se kjo ka që është, zbesoj të bëjt dy, se më duke që kur janë shumë, një mjafton. Edhe voila, ja ku bë pizza. Kam grirë djathin, kam vënd qik salam. Kaq përgjithsisht edhe salamin kote kam vënd se ajo do t'a heqi. Unë e vë në furrë. Ka pitja është e bërë, gjitha janë të bëra, mund të vijë edhe në mikrovalë. Mirë, po në mikrovalë bëhet qik e butë kjo buka dhe bëhet qik sogi, si e lagësht, nuk di se o them. Ndërsa furra e pjek shumë mirë dhe mua më pëlqen shumë. Kështu që mjaftushëm e ka Bianca, e di që është nga topitët e suflaqeve dhe nuk është dhaqe madhe, por e ka mjaftushëm. Biancës doli, dhe duket very lovely, është e but, është shumë e mirë, djathë e ka shkrirë, gjithë e më bërë, kështu që yes. Kështë frogi, bravo. Mirë më njësi nga dita ere, sot kemi punë, ka ardhur vllajim që të sistemojnë çik shkallët. Unë tani është ora diku 12, kështu që po jap Biancës për të ngrënë dhe shpresoj që ta zërgjumi. Në momentin që do zërgjumi atë, pastaj do bëj edhe një drek. Tani duke qenë se shkallët do dalin bukur, mendova që t'ju tregoj një herë tani si është dhe pastaj në fund fare kur të bëj dhe lyerjen Mario. Kto janë shkallët? Tani, këtë këtu, si që diloni, e kemi vënd para një 2-3 javësh, i kemi mbushur këtu me gjëra që unë s'marr vesh, kemi vënd gosh dhe tjere tjere, dhe kjo është shkalla. Tani do vijen ca gjëra anash, do vijen ca gjëra këtu, që ta mbëjmë mbylljen e bukur, dhe në fund fare pasaj Mario, kur të jem unë në pun dhe bëdhajsa që të sështu që të se bëhet shumë aromë e keqe, do t'i lyej shkallët. Edhe me kaq mbarojnë. Ka lyer murin Mario dhe ka dalë shumë e bardhë gjithë kjo pjesa këtu. Kështu që mezi presim. Kështu që kemi shumë punë dhe unë nuk do kem shumë mundësi që të bëj shumë gjëra ose më pak të regjistroj shumë gjëra sepse do merremi me punë. Mendoj ta regjistrosh çka të procesin e pastave, makaronave me fruta deti, për mua do jetë hera parë që bëj makarona me fruta deti. Not in your hands, Bianca. Paint the trees, mommy. Për e pis? Gjdo ju si fikim, vetëm e vetëm, që t'laj duart dhe t'i fusi duart në ujë. Bravo! Këtu kemi kafën ti, më borin edhe. Marion që është rrirë këtu.
Pse i thu kokën këtej? Po s'pi u taj vje komëshi? Ka dalë atje me një dy kutia, nuk e dim se çka ka një 5 minuta po njerë. E i ku mbaroj master shefi dhe kjo vazhdon. Po shof master shefi nuk. Ja dhe lavatrit që ka mbaruar, po nuk e bëju pa par këtë se qa bëj. A, ty ho. Ka mi ta voli ka rrige këtu, po volimi. Qa po bën kjo, kjo po pret? Nuk e di. A thua, a thua vera ka. E shohin këta, e shohin prit. Ka ndoj shpia. Ja, ja ti është gëmëzhiu. Ka një orë atje. Një orë jo, ka 10 minuta gati. O vera, qa bërë e kjo? Qa bërë, qa thua më zdi lavet piste, iku. Jo, jo, nuk iku, jo, do këthejnë mrapa. Prape? Do këthejnë një trejer. A, hëma, u, hëma. Mi mëngjesi. Mi mëngjesi nga dita tjetër. Edhe nuk e kuptojnë në më thënë, se qa ka ndodhur me këtë komëshiu të. Ose më sakt, unë këtë e shoj gjithmonë, që me qeska, edhe i hedhë jo të koshat e veti, i hedhë të koshat e tjerve. E, po, cëpun ka kjo t'i hedhë të, dhe mën të koshi për gjithshëm? Ne kemi dy kosha për jashtë, që është koshi i riciklimeve edhe koshi për gjithshëm, kemi dhe food waste, ato të ushimeve. O, Mario, hape cikla vatricën, please! Kemi dhe ato të ushimeve, por që nuk e bëhet ato ushime, se do vinte shumë erë dhe ta vinë shumë pasaj, jo, miza, jo, gjera, o, zot. Kështu që ato nuk e bëjt. Kyr ka të gjithë koshët këtu, pse nuk i përdor, por, kom të atat për gjithshmit? Question mark. 100 gjera për të marrë para se të ikim. Gjithmonë kështu. Upsi. Do shkojmë te farm food. Edhe pastaj te Lidl, se pashë kanë sjell një makineri për makarona. Edhe kam dëshirë të filloj të bëj vet. Kështu që yes. 60 pound gjitha këto. Përfituam edhe 5 pound ulje sepse kishim kupon, edhe yes, kemi marrë qumë, shpije për Biankën, këtë ferin që është 5 litra, opa, dhe shumë gjera tjera. Edhe këtu kemi burin që në ndimon. Hello, gruja! Sa po erdhëm nga farm food, edhe dojë të tregoja se të shvarë mora me 55 pound. 2 koli, këto përgjithsisht është 6 pound një pako, atje ishin 2 për 11, pra 5.5 njëra, ose në që ose meri e 3, 15, ne morëm 2, sepse me shumë mundësi do shkojmë prapë. Shikonin qik të shik të ferin, kjo ishte 5 litra, dhe ishte diku tek 12 pound. Bianca hëngrica, janë shumë të ëmbla, janë shumë të mira. Morëm nga kjo barbecue që ti, giga marshmallow, që ti bësh në barbecue, bën shumë të shishme. Gjithsesi mora dhe kjo strawberry syrup, që mund t'i bëj në njerë me në një donuts, me në një gjë, me në një kek, nuk e di. Do më thënë, përëndaj mora këto, t'i kem në shpi, se dhe mos për Biankën, kur më kërkon në strawberry dhe unë skam, të pak të një japë këtë. Mora këtë vajnë e math 3 litra, salë soje, 2 kolgate, upsi, cleaning film, këtë shalqinin e vogël, edhe këtë majonezën pikante. Këto morëm ne, a jo. Morëm dhe wafer për Biankën me çokoladë. Dhe që morëm tjetër? Ka ish morëm. Bën 60 pound, edhe duke i qënë se bën 60 pound, zakonisht du të vjen kupon nga farm food, dhe kishim 5 pound kupon, pra paguajtëm 55 në vënd që të 60. Po bëjmë cik mish, në ko Bianca luan aty, po halu le shtrydhe, edhe sot i morëm edhe këtë pianon e vogull që po luan dhe po knajshet. Ndërko këtu, sa ka pak dit dhe ka filluar të mbiru kolla, shikonë këtë jeshile, të një shpesojnë bëjmë të mam. Iq mish, edhe provo, është bërë apo së është bërë, edhe këtu dojë dhe i këtë gjitha. Me, qa nus redi, qa i smeti. Ta Mario. Që ta koptoni ju, ne prandaj blemere vlonim. Se kemi dy grak të në shpi. Fish.
when Luca and Jesse were crowned the winners. James Ja, po marim Biancën, dhe është marri atje, me ato dy gratë, që po bën gili-vili. Këtu kopshti është më ndryshe, nuk para kujdesen ai shumë për fëmijët, edhe, për shembull, ka momente që t'i gjenë gjithë shyrek të pjesën këtu, o zotë, është e tmeshme. Edhe që është goxha i shtrejt, ndoshta Anglia mban... le të themi top listën e kopshteve më të shtrenjta që mund të jenë, sepse unë Biancën e çoj vetëm 3 herë në javë dhe sërish paguaj ekstrem shumë. Por kaq në momentin që Bianca është mbi 3 vjeç, mund të marrim diku tek 15 orë ose jo 30 orë falas, kështu që yes. Edhe pres Mario. Kisha porositur disa gjëra nga Shein, edhe u bë dyta herë që më sjell në 2-3 pako veç. Edhe më erdhën ja dy gjëra kësaj radhe. Një ndër to ishte ka Mario 5 minuta aty tani e morën vesh që duam marrim Biancën, o zot. Marja atje që është me një grua që është ushtarake ajo. Një apresim të dali, kam vënë këtë çorçafin për tend dhe luajnë fëmijët poshtë, disa kënaqen. Tani, duke qenë se... Kush erdhi? Ojo, erdhi bebia saj. Tani, duke qenë se Mario po fliste me këtë, do ta ngacmoj. Ta nga të me dhe në shonë si do reagoj. Kush po thoshtë të sa t'ju të pullu e dhe? Ajo është tarakje pa? Po sigur shumë po flisim atës, po flisim shumë. Vedëm, para të krisht, ja. Ja, ja, atë se shikon nga mbrapa. Po pas ka dhe burë ajo. Po pse me kaj bëri fmina e me kom shihun? Garland, që? Mario, e kam shumë seriosisht. Qa kejtë dhe ime? E kam seriosisht. Për shatë zatë mos më stresa. Mario, po flisim shumë me këtë. Po jeta ime, po thoni për kohën, po thoni për fëmijët. E kupton? Po thoni më shalla në banë koha, mirë. Po edhe, me ty e gjeti me folës, flisë do të matë grun tjetër. Shnet, mami. Jo ka zdapin. Sa i ku ajo gruja tjetër, vërvër ju dy. Ha? E, Jezu, këri zharveja. Mario, kam shumë seriozisht, të lutëm. Miza, më mbaja seriozisht. O shpirti im. O jeta ime, që të në trape më falë, më shiko pak po qeshun? Ha? O budalë. Ja, bëja me dorë të shqike. Dhe së të qove, për e shikoje. Jo, pa jo, s'ka shofer, a hyrim brapa. Aha. Dhe kam shpirtin tim sa një kukull, dhe thua, Dani, në merë mund me... It was a prank. Okej, okay, kalove. T'ju tregojnë qikë se si e ujit Mario atë këtë bachën tonë dhe se si ri Bianca. Bianca do t'bëjt dushme atë. You like it, Bianca? Ka binakilërës aty mëse për. You like it, mami? Te e kësha unë si t'kanë majtë ato të kopshë t'u vlog t'lëmsh. Hajde, Bianca, come on, mami, let's go inside. Unë rallë herë për dorë të dhëmë në gjumit për të bërë flokët apo tualet apo ku di gjohën. Mi që Mario po shikon një program posht thash mos të bezdis. Të vazhdoj unë me këtë dhe pas e u të regoj. Shihemi. Dan! Sa diferencë bëjnë ca flok të krehura. Yes. Tani rrobat i kam gati, gjithaj kam gati, kështu që is all done. Revloni më pëlqen shumë. E siç e thash, e thon që i djeg flokët edhe i djeg çik. But it's fine, it's okay. Fresh? Yes. Very fresh. Train has to go into the city so we can see the tall buildings.
Come on, mommy. We are waiting for another train, Bianca. No, my mama, don't cry. Tummy hurts because of the train. You have a runny nose. Oh, awesome. That because of the train? Është hera parë që unë jam në qendër të Londrës, këtu është zona e parë. Unë jam komplet vetëm. Këtu është banka e bie. Edhe ndërtesat janë magji. Normalisht duke qenë se është ditë pune, shikoni që po thuaj se s'ka fare njerëz në rrugë. Janë gjithë në punë. Tani unë kam vënë atë mapin këtu, edhe po shikoj dalë nga dalë se ku janë gjithë të gjërat. Sepse nuk dua që të humb shumë e thjesht. Pavarësisht se jam shumë herët, edhe po pata mundësi do pinoj një kafe vetëm, por duke parë duke bërë. Gjeta ku është vendi. Tani do shkoj të pinoj një kafe se jam një orë përpara. Të të bëj kështu kur vjen me një 3 orë treni. Nuk e parashikon dot fikse se ke frikë mos u mbasësh mbledhjen. Oh, nice, lovely experience. You've got to get some for the being in the team photos. Oh, yes. Oh, yeah, hello, I'm lovely. Do oh, sorry. Edhe momenti që heqim fustët. Më duket që jam e lumtur. Ja kaluam shumë mirë. Unë normalisht nuk kisha mundësi të filmoja shumë. Ishim në kafe, jo në kafe, ishim tek restoranti. Ajo dreka shkoi shumë shtrenjtë, por gjithsesi nuk është se e paguar të ne. Por aq sa kishim ishte shumë shtrenjtë. Tani jam në trenin që po shkoj për shtëpi. Ndesha dhe shapkat me gjirë si që pam, sepse unë po plasja nga takat, që e cëmë gëtë gjanë fakt, sepse dhe do bërë shumë kojë që s'kam veshë për takat. Edhe kaq, të një pejti në shpi, në zi presë të pukë bushin time, bjante në time, edhe babin e bjantës. Edhe në bitë edhe një rezidil dhe sot. So, unë po bëj salatën tani, edhe mendova që t'ju flisja pak fare, megjithëse u fola edhe kur isha në tren, që ja kalova shumë mirë, ishte një ditë e lodhshme, absolutisht. Ja kaluam shumë mirë. Ushqimi ndoshta një nga më të mirë që unë kam provuar, edhe thjesht ai steak, ai mishi vicit, medium rare, domethënë gjysëm i bërë, ishte lovely. Edhe kaq. Tani erdha në shtëpi. Po bëj sallatën. Ja, kjo është sallatë kitchen. Do bëj ato dressing, ato gjë në uthull, vaj ulliri e tjerë e tjerë, të jahet sipër, edhe pasaj të ham dark. Edhe të qetësohemi një çik, edhe nesër të vazhdoj punën si normalisht. Unë pashtë qik laptopin në mëgjës, e-mailet, gjërat, pastaj nuk e hapa më, sepse ishim të zëmë e mbledhen, por ja kaluam shumë bukur. Edhe mendoj që këtu ka ardhur dhe fundi video, sepse nuk do jem në punë këto ditët e tjera dhe nuk se do ju të rëgoj, s'kam të që të rëgoj në një. Edhe do e filloj video në tjetër pasaj o të premten, ose të shtunën, duke parë, duke bërë. Edhe that's it, kështu që dua t'ju falenderoj shumë që e patë të video. Bëni një subscribe, do më ndihmonit shumë, edhe bashkë jemi te video tjetër, ju puth fort.